kemi lidhje me kolegen Daniela Maloga, e cila më pret tek zona para xhamis, e cila është mbuluar në fakt me flamuj të dy vëndeve të Shqipërisë dhe Turqisë. Mirëmbrëma, Daniela. Denis, mirëmbrëma. Po, duket një atmosferë qetë, vetëm a përshkruaj pak çfar ndodh nesër në ceremoninë e inaugurimit dhe mënyra se si do të vazhdoj pikërisht procesi hapjes së kësaj xhamie. Pritja mori në fund, në fakt, Denis, e që prej vitit 2015, kur, po themi, nisi edhe ndërtimi i xhamis Namazgjas, ditën e nesërme, do të bëhet edhe përurimi i kësaj xhamie nga Kryeministri Edi Rama dhe presidenti turk Erdogan, që duhet theksuar se Turqia është një nga donatorët kryesore të ndërtimit të kësaj xhamie. Pas krave të mi, në fakt, po bëhen përgatitjet e fundit, pak më herët, kishte edhe shumë sy kura joz të turistëve të ndryshëm, besimtarve musliman, të cilët po shihnin nga afër edhe përgatitjet e fundit që po bëhen për, po themi, për urimin e xhamis Namazgjas, ndërsa xhamia është veshur me flamuj të Turqisë dhe flamuj të kombëtar, pra flamuj të kuqezi. Për urimi saj pritet të bëhet ditën e nesërme në orën 16:50, atëherë kur do tjetë edhe pika e fundit, po themi, e ndalesës së presidentit turk Erdogan, i cili për disa orë do të vizitoj vëndin tonë. Duhet theksuar se pritet që Erdogan të prek tokën shqiptare rrethore 11:10 dhe pas mbërritjes në kryeqytetin shqiptar në Tiranë do të ketë fillimisht një takim me presidentin Bajram Bekaj, do zhvillohet ceremonia shtetërore pritjes së tij, më pas një takim kokë më kokë, ndërsa raport TV ka zbardhur agjendën e plotë në fakt të vizitës disa orëshe të presidentit të Turqisë Erdogan, i cili duhet theksuar se, po themi, kjo vizit kulmon pikërisht me atë që e tham pak më herët, për urimi i xhamis Namazgjas. Ndërsa, pas takimit me presidentin Bajram Bekaj, rreth orës 12:15, do të pritet nga kryeministri Edi Rama, me cilin do zhvilloj edhe një takim kokë më kokë, ndërsa rreth orës 13:15 minuta, Këshilli Bashkëpunimit të nivelit të lartë Shqipëri-Turqi do tjetë, pra a ishë do të ketë takimin e radhës. Ndërsa rreth orës 14:25 minuta, Denis, pritet që të firmosen edhe disa marrëveshje midis dy vendeve dhe në orën 14:35 parashikohet në fakt që të jetë edhe deklarata e përbashkët mes kryeministrit Edi Rama dhe presidentit